Посмотрите, скажите, что они экип шумфо. One question per one media, and we continue further. Art motions. Kemi një pyetje për një media dhe vazhdojmë tutje me art motion. Yes, the gentleman. Ardin Sadi për art motion Kosovë. Berat, a me ndonë që ndeshja me Italinë do tjetë shumë e rëndësishme për fatin tonë? Që ta kërkojmë edhe kalimin e fazës grupeve. Sigurisht që jam tre ndeshje rëndësishme, përsa që gjithë ndeshje është vështirë dhe rëndësishme, po sigurisht që ajo që tha ti mund të jep një rrugëtim, të ndryshon rrugëtimin, përsa që mund të jep edhe vetë besim që ose fillon me këmbën e mbarë, si që thojmë ne, përsa që mund të jetë një ndim shtes, motivues, dhe përsa që mund të ndryshojnë gjërat në këto kualifikime, në këto grupe, përsa. Yes, thank you. Next question belongs to the national newspaper from Albania, and as I know, the gentleman should be in this room, sitting here in the front. Please, no, he decided to come. Christy. Yes. Yes. Përshëndetje. Berat, do keni dhe besoj një duel me shokun tuaj të skuadrës Skamakën. Nuk e di këtë periudhë përgatitjesh keni biseduar diçka, çfarë do të thonë rret nesër në fush? Po, besoj që Skamakën e njoh shumë mirë, besoj që një vit tash që jam ushtru bashkë me të, por jo, nuk kam folë nga era fundit që i kemi festu bashkë, besoj që atë fitore në Europa League nuk e kemi pas bisedë, po besoj që nuk është me rëndësi gjimshiti me Skamakën, besoj që do jetë Shqipëria kundër Italisë dhe ajo është gjë e rëndësishme. Yeah. Next question belongs to Koha John newspaper, and after that we will go in the middle of the room. So, but now please hear for second row. Gentlemen are sitting in the middle. Yeah. Yes. Berat, në ndeshjet e fundit miqësore që ka luajtur Italia, ka shfaqur një formë do të thoja të dobët. Ikni parë këto ndeshje dhe cili është mendimi juaj? Mos është vallë një kurth nga anë e tyre për kontarën tonë? Po, sigurisht që jemi përgatitur, kemi shikuar videot e fundit të ndeshjeve të Italisë në miqësore dhe besoj që trajneri na ka treguar ku janë forcat e tyre dhe ku duhet të kemi kujdes dhe sigurisht që ato ndeshjet e nevojitën për ndeshjen që kemi nesër përballë dhe sigurisht do jemi gati. Yes, next question goes to the gentleman in the middle, and before you ask the question, I want to remind also our Interprefy platform users that it's possible to ask a question through the platform. Please raise your hand, and soon I'm going to open this option as well. Your question, please. Buonasera, Capitano Jim City, Dario Ricci, Radio 24. Cosa c'è della Serie A e della vostra esperienza nel calcio italiano in questa nazionale, in questa Albania, ecco, e anche della tua Atalanta, perché penso ci siano dei tratti comuni. Se puoi risponderci in italiano, grazie. In italiano? Or... Yes, you can answer in Italian if you wish. Sì, penso che l'esperienza conta tanto perché penso che non solo me, anche il mister ha un passato in Italia, penso tanti giocatori nostri hanno un passato italiano o ancora giocano in Italia. Sicuramente, come ho detto tante volte adesso, che aiuta, può aiutarti perché così conosci già contro chi giochi e chi hai di fronte può essere un aiuto, però comunque giochi con... Comunque sempre contro l'Italia, che è una nazione che gioca sempre per vincere il trofeo e dobbiamo stare attenti. Yes, we go to the left side of the room, the gentleman on the third row, please. Your question. Ciao Berat, Emanuele Gamba, La Repubblica. La maggior parte di voi sono albanesi nati all'estero. Volevo sapere come mai nella vostra nazione quasi tutti quelli che sono figli di immigrati scelgono poi di giocare nella nazionale di origine e non in quella. Nei per vendere e prendere tu hai ne vendi dietro qui che lindor. Është më thjesht pasi që ne flasin shqip në shtëpi, pasi që prindrit tanë janë rritur në Shqipëri apo shumë prej tyre në Kosovë, të gjithë megjithatë jemi shqiptar,
edhe pse kemi jetuar në vende tjera, ndoshta edhe jemi lindur në vende tjera, ndoshta është pak më ndryshe, por megjithatë kemi folur gjuhën shqipe në shtëpi, jemi rritur me traditat dhe zakonet shqiptare dhe kjo ka qenë vërtet një vendim logjik për të bërë pyetja këtu në rreshtin e parë me këmishën e bardhë. Do shtrojmë pyetjes e pari për lojtarën dhe pastaj do të shtrojmë pyetjet për trajnerin. Pyetja ime për ju. Keni fituar Europa Ligën dhe Atalanta nuk ka qenë kandidati kryesor për të fituar. Dhe përsëri edhe sot. Shqipëria nuk është kandidate për të kaluar fazën e grupeve, pasi është shumë e vështirë. Çfarë lloj eksperiencë, çfarë lloj emocione, çfarë lloj njohurish keni fituar gjatë ndeshjeve të Europa Ligës, të cilat do të tentoni të transferoni tek kolegët në ekipin tuaj, sidomos tek ata të cilët janë më të rinj. Dhe gjithashtu kam një mesazh nga fëmijët në Shqipëri, edhe ata më kanë lutur që t'ja dërgoj në trajnerit edhe nëse mund ta lexoj. Ata do ishim shumë të lumtur. Faleminderit shumë. As you said before, for the winning of... Pra se shkene se në mërët, për fitimin e Europa Ligës, ka qenë një proces, natërrisht, edhe kjo ka qenë një moment pozitiv dhe negativ, sigur se në ndeshjet përkombëtare, por natërrisht, kur ju arrini në një moment kur më të shihni që mund të fitoni, do të tentoni të bëni çdo gjë për të fituar, dhe një të ka bletur edhe për skuadrën, klubin për cilin luaj, për gjithashtu edhe për kombëtarën, dhe natyrisht do të jetë shumë e rëndësishme se si do fillojmë këtë garë, do të jemi shumë të motivuar nëse për të filluar siç duhet, do të shohim si do të shkojë dhe do të bëjmë të mirën që mundemi. Pas konferences për shtyp, mund t'i dërgoni mesazhet tuaja tek zyrtari për media në ekip. Datë pyetja radhës shkon tek zotëria në rreshtin e tretë. Edhe një përkujtim, platforma Interprefy, nëse keni çfarë lloj pyetje, ju lutem mund të ngrisni duart dhe mund të shkruani pyetjen nga larg. Nga media franceze L'Equipe. Mund të më tregoni se çfarë sjell puna e trajnerit të këti dhe çfarë bën diferencen? Natyrisht, shumë ka sjell puna ti për më shumë se një vit. Kemi parë që kur ka ardhur trajneri në ekipin kombëtar shqiptar, ai ka sjell shumë harre, ka sjell një punë të madhe, dhe duke marrë parasysh që dim se si punon dhe punon në çdo ditë për të bërë ekipin tonë më të mirë, për të bërë skuadrën tonë kombëtare më të mirë, besoj që është një person i cili mund të na motivoj shumë mirë, dhe natyrisht siç mund të dini ka qenë edhe një lojtar i mrekullueshëm të gjithë e njihni patjetër, por jam i sigurt që ai mund të kontribuojë shumë në futboll dhe natyrisht në kualifikime kemi kaluar përmes një grupi të vështirë, natyrisht këtu kemi fituar shumë komplimente, jo vetëm ne si ekip, por natyrisht i tërë stafi dhe trajneri në krye të tij. Kemi ndonjë pyetje tjetër për zotin Gjemshiti këtu në dhomë? Shoh që nuk ka pyetje, tani do të tentoj të t'i kthejmë platformës Interprefy, nëse ka ndonjë pyetje nga Interprefy apo përmes platformës Interprefy, lutem të ngrisni duart dhe të shohim nëse ka ndonjë. Siç duket nuk ka pyetje tjera dhe do thotë që të gjitha pyetjet janë shtruar. Ju faleminderit shumë, tani do të lirojmë lojtarët që të përgatitet për sesionin e shërbimit. Ju faleminderit.